Mirë madhe, mirë se vini në programin e zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Ju kujtojmë se ky emision është regjistruar paraprakisht dhe jo në studio. Do ndalemi në hyrje të këtij emisioni tek zhvillimet në Kosovë, kur ministrin e detyr Albin Kurti kritikoi sot vendimin e gjykatës kushtetuese, e cila vlerësoi se dekreti i presidentit të vendit për formimin e një qeverie të re është në pajtim me kushtetutën. Zoti Kurti, partia e të cilit kishte kërkuar vlerësimin e kushtetueshmërisë së dekretit presidentit, tha se vendimi i gjykatës është i padrejtë dhe i papranueshëm. Partitë e tjera politike e mirëpritën vendimin, ndërsa Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila mori përsipër formimin e qeverisë së re, paralajmëroi votim të shpejtë të saj në parlament. Mollësisht nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Sheu. Kryeministri në detyr i Kosovës, Albin Kurti, cilësoi të padrejtë dhe të papranueshëm vendimin e gjykatës kushtetuese, e cila vlerësoi të enjtë mbrëma se dekreti i presidentit Hashim Thaçi për mandatarin e ri për formimin e qeverisë është në pajtim me kushtetutën e Kosovës. Vendimi i gjykatës kushtetuese pasoi kërkesën e lëvizjes vetëvendosje për vlerësimin e kushtetueshmërisë së dekretit të presidentit Thaçi për mandatarin e ri për qeverinë e re. Kjo lëvizje kërkoi zgjedhjet e reja pas rrëzimit të qeverisë drejtuar prej saj me një mocion votbesimi. Gjykata tha në vendimin e saj mes tjera se votimi i suksesshëm i një mocioni mosbesimi ndaj qeverisë nuk qen në shpërndarjen e detyrueshme të parlamentit dhe mundson formimin e një qeverie të re. Kryeministri në detyr Albin Kurti tha se gjykata ka shkruar njoftimin në mënyrë të atill, thua se fituesi i zgjedhjeve nuk ekziston fare, ndërsa ka shlyer dallimin midis shkarkimit dhe dorëheqjes së ekzekutivit. Gjykata paragjykon kur thotë se fituesi jo vetëm që s'ka propozuar një kandidat, por as që ka shprehur interesim për një gjë të tillë. Kjo nuk qëndron, tha zoti Kurti, duke theksuar se fituesi i zgjedhjeve as nuk ka hezituar dhe as refuzuar një gjë të tillë. Zoti Kurti tha se do të vazhdoj betejën kundër siç tha kastës së korruptuar dhe sipas tij vendimi i gjykatës kushtetuese është për të imagjinatës e në çdo nivel. Si i padrejt, ai është i papranueshëm, shkroi zoti Kurti, duke nënvizuar se për hapa tjerë politik, lëvizja e tij do të njoftoj ditëve në vijim. Lëvizja vetëvendosje nuk i ka përjashtuar protestat kundër vendimit dhe për këtë tashmë dy herë ka mbajtur siç është quajtur prov protest duke kërkuar zgjedhje të reja. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili më 30 prill shpalli dekretin me të cilin i propozon Parlamenti i Kosovës Abdullah Hotin nga Lidha Demokratike për formimin e qeverisë së re të Kosovës, bëri thirrje të premtë për formimin sa më shpejt të kësaj qeverie. U konfirmua se vullneti i qytetarëve i përfasuar janë të gjitha partitë, jo vetëm vullneti i një partie. Tani duhet që sa më parë të themelohet qeveria e re, pasi rrethonat kërkojnë qeveri funksionale, efektive dhe efikase. Prandaj, u bë thirrje të gjitha institucioneve, të gjitha partive politike, të zbatojnë të gjitha vendimet e gjykatës kushtetuese, po të zbatojnë dhe respektojnë. Vendimi i gjykatës kushtetuese tashmë i ka hapur rrugë formimit të qeverisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës në koalicion me Aleancën për Armërinë e Kosovës, Nismën Socialdemokrate dhe Partitë e Komuniteteve Pakic. Kryetari i Lidhjes Demokratike Isa Mustafa paralajmëroi votimin e shpejtë në parlament. Tani ekziston një mundësi që seancat mahat nesër. Ekziston edhe mundësia tjetër që të mahat tonën. Në qofë se çdo gjë është në rregull sa i përket aktgjykimit të gjykatës kushtetuese, mbikëpamje të hyrjes në fuqi të këtij aktgjykimi, atëherë mendoj se nuk ka asnjë arsye që të pritet më shumë se sa që të mahet nesër, në qofë se procedurat e shpalljes së aktgjykimit kërkojnë që afati të shtyhet, atëherë do ta respektojmë atë. Ai tha se nuk pret që zoti Kurti dhe lëvizja vetëvendosje do të sfidojnë formimin e qeverisë së re, duke mos lëshuar zyrat e qeverisë. Kosova mbeti me qeverinë në detyrë në mes të pandemisë së koronavirusit më 25 mars, kur u votua mocioni mosbesimit i paraqitur nga Lidha Demokratike e Kosovës për rrëzimin e qeverisë së koalicionit të saj me lëvizjen vetëvendosje. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian bën thirrje për respektimin e vendimit të gjykatës kushtetuese të Kosovës që i hapi rrugë formimit të qeverisë së re të vendit. Ata bën thirrje gjithashtu për një tranzicion të rregullt të pushtetit dhe thanë se respektimi i vendimit të gjykatës nënkupton mbështetje për sundimin e rendit dhe ligjit në Kosovë.
ose i sjell materiali korespondente son Edlira Blaca. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian u bën thirrje institucioneve dhe partive politike në Kosovë që të respektojnë dhe zbatojnë vendimin e gjykatës kushtetuese që i hap rrugë formimit të qeverisë së re të vendit. Ambasada Amerikane në Prishtinë nëpërmjet një komunikate kërkoi nga të gjithë udhëhecit të punojnë së bashku për një tranzicion të rregullt në interes të paqes, qëndrueshmërisë dhe përparimit për të gjithë qytetarët e Kosovës. Thirrje për respektim bëri edhe ambasadori Richard Grenell i dërguar i posaçëm i presidentit Donald Trump për bisedimet e paqes Kosovë-Serbi. Në një komunikat të zyrës së Zotit Grenell thuhet se për të siguruar paqen dhe qëndrueshmërinë dhe për të mbështetur integritetin e sistemit të drejtësisë së Kosovës, të gjithë duhet të respektojnë vendimin e gjykatës, duke shtuar se po pret me padurim të vazhdoj punën me njerëzit e Kosovës dhe qeverinë e tyre për të sjellë, siç tha, përparim, zhvillim dhe vende pune në rajon. Zëdhënësja e Komisionit Evropian Ana Pisonero në një përgjigje për zërin e Amerikës tha se të gjithë në Kosovë duhet të respektojnë vendimin e gjykatës dhe të ndërmarin hapat e nevojshëm për ta zbatuar atë, duke shtuar se gjithë kjo ka të bëjë me zbatimin e parimeve thelbësore të sundimit të ligjit. Ndërkaq raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian Viola von Kramon përmes një postimi në rrjetin social Twitter tha se sundimi i ligjit nuk kupton respektim të vendimit të gjykatës kushtetuese dhe nuk ka tjetër alternativë. Ajo tha se vetëm zgjedhjet mund të ndryshojnë përbërjen e parlamentit, duke shtuar se tani është në përgjegjësinë e mandatarit për kryeministër Abdullah Hotit nga Lidhja Demokratike që të përpiqet të asiguroj shumicën në parlament dhe të formoj qeveri të qëndrueshme. Thirrjeve për respektimin e vendimit u janë bashkuar edhe organizatat jo qeveritare në vend. Analisti Florence Pahia nga Instituti Demokratik i Kosovës tha se vendimi i gjykatës dëshmoj se parlamenti është institucioni më i lartë prej nga buron qeveria, presidenti, por edhe ligjet e vendit. Duke komentuar para lajmrimet televizjave dhe ndosje mund të kërkoj opinionin e Komisionit të Venecias, Zoti Spahia tha se një hap i tillë vështirë se mund të prodhojë ndonjë ndryshim. Është një hap i cili nuk të premton asgjë. Pra, Kosova nuk është antare në asnjë mekanizëm ndërkombëtar që kishë mujtë me u sfidu ky vendim. Gjithsesi, mbetet shkolla e fundit e gjyqësisë, mbetet kjo, dhe rrjedhimisht vendimi i këtë rast gjykimi i gjykatës kushtetuese është gjykim përfundimtar dhe i pa cënushëm nga ndonjë vendim tjetër. Për ky ose kjo gjykim më saktë mund të ndryshohet ndoshta vetëm nëse palët pajtohen që ta ndryshojnë kushtetutën ose të ndryshojnë nenet e kushtetutës në këtë pjesë lidhje me zgjedhjen e qeverisë dhe mënyrën e çka ndodh pasi të kemi mocion të mosbesimit. Kosova mbeti me qeverinë në detyrë që nga 25 marsi kur u votua mocioni i mosbesimit i paraqitur nga Lidhja Demokratike e Kosovës për rrëzimin e qeverisë koalicionit të saj me lëvizjen vetëvendosje, vetëm 50 ditë pas miratimit të saj në Parlamentin e Kosovës. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Do ndalemi në të tjera zhvillime. Kryetari i bashkisë Minneapolis, Jacob Frey, shpallet e njëjtën gjendjen e jashtëzakonshme për shkak të protestave që kanë përfshirë qytetin dhe që ushtrinë edhe gjatë ditës premte. Një stacion policie dhe ndërtesa të tjera u dogjën në qytetin e mbushur plot tension pas vdekjes së një afrikano-amerikane në arrest. Personi ndodhej në pranga dhe një polici bardh i kishte vënë gjurin në qafë, ndërsa ai thriste se nuk po mbushej dot me frymë. Guvernatori i Minnesotës Tim Walz thirri gardën kombëtare në një përpjekje për të ndalur përhapjen e mëtejshme të dhunës. Garda kombëtare njoftoi të njëjtën vonë se janë aktivizuar 500 ushtarë, të cilët do të vendosen në qytetin St. Paul, në Minneapolis dhe në disa zona përreth. Një reporter i gazetës Minneapolis Star Tribune postoi në Twitter se automjetet të blinduara po lëviznin drejt qendrës qytetit përpara agimit të ditës premte. Kryetari i bashkisë së Minneapolis, Jacob Frey, tha të premten herët në mëngjes se në qytet ka shumë dhimbje dhe zemrim, por ai shtoi se plaçkitjet dhe djegjet janë aktet papranueshme. Pronat e dëmtuara ishin thelbësore për komunitetin, shtoi ai. Të njëjtën vonë në mbrëmje, pasi qindra demonstrues marshuan fillimisht paqësisht, më pas një rajon policie në Minneapolis u përfshi nga flakët. Gazetarë në vend ngjarje thanë se policia ishte larguar tërësisht nga zona dhe se ata nuk ishin të sigurt se ku ndodheshin punonjësit e policisë. Postimet në Twitter tregonin se stacioni policor ishte braktisur dhe se nuk ishte zjarr fikës.
Ndërkohë, zyrtarët e qytetit bën të ditur se sipas informacionesh të pakonfirmuara, linjat e furnizimit me gaz ishin prerë dhe se ndërtesa e bashkisë mund të shpërthente. Disa dyqane në Minneapolis dhe në qytetin e St. Paul u dogjën të njëjtën mbrëmje. Policia e St. Paulit njoftoi se punonjës të saj ishin goditur me gurë dhe shishe. Të premten, herët në mëngjes, policia e këtij qyteti shkruante në një postim në Twitter se më shumë se 170 biznese ishin dëmtuar apo plaçkitur dhe se qyteti ishte përfshirë nga disa vatra zjarri, por nuk ishte të plagosur në gjendje serioze. Protestat janë nxitur nga vdekja e George Floyd, një shtetësi afrikano-amerikan, ndërsa ishte ndaluar nga një polici bardh. Sipas rrjetit televiziv CNN, ndaj oficerit policisë ishin bërë 18 ankesa më parë pranë shërbimit të brendshëm në Departamentin e Policisë së Minneapolisit. Presidenti amerikan Donald Trump shtoi sulmet ndaj kompanive të medias sociale duke nënshkruar një urdhër ekzekutiv që sfidon mbrojtjen ligjore që ka shërbyer si bazë në lirinë e shprehjes në internet. Ekspertët ligjorë thonë se ishte i paqartë nëse Komisioni Federal i Komunikimeve do të përqafonte pikpamjet e presidentit Trump. Edhe nëse ndodh kështu, rregulloret e agjencisë nuk do të kenë asnjë efekt detyrues juridik për gjyqtarët. Përpjekja e presidentit amerikan Donald Trump për të frenuar atë që ai thotë se është censurë e mediave sociale është një gabim politik dhe nuk do të ndryshojë detyrimet ligjore të kompanive si Twitter dhe Facebook, thonë ekspertët ligjor. Një urdhër ekzekutiv i nënshkruar nga presidenti Trump të njëjtën udhëzon agjencitë federale të sqarojnë fushën e veprimit të një ligji të njohur si seksioni 230, i cili mbron kompanitë e internetit nga përgjegjësia për përmbajtje të paligjshme të postuara nga përdoruesit dhe u lejon atyre të heqin postimet e ligjshme por të kundërshtueshme. It really is a complete misreading of section 230. Vërtet është një keqkuptim i plot i seksionit 230. Duhet një ligj që është interpretuar kohë pas kohë shumë gjerësisht në gjykatat e shumta federale. Ai thjesht po thotë unë i zvendësoj të gjitha këto me interpretimin tim që nuk kam të drejtë ta jap. Në të vërtetë nuk do të ketë ndonjë fuqi qëndrimi në gjykatë. So no, it's really not going to have any staying power in a court. Profesorja Klonik, e cila jep mësim legjislacionin e internetit, tha se masa e presidentit Trump duket se ishte një llogaritje politike më shumë se sa juridike. Presidenti Trump, i cili përdor shumë Twitterin, ka pretenduar prej kohësh se ky shërbim dhe platforma të tjera të mediave sociale heshtin pikpamjet konservatore. Ai e nënshkroi urdhrin 2 ditë pasi Twitteri për herë të parë i nxiti lexuesit të kontrollonin faktet në mesazhet e dërguara nga presidenti Trump, duke paralajmëruar se pretendimet e tij për flet votimet me postë ishin false dhe ishin hedhur poshtë. The choices that Twitter makes when it chooses to suppress. Ajo që ata vendosin ta kontrollojnë për faktet dhe ato që ata zgjedhin të injorojnë ose madje të promovojnë, nuk janë asgjë më shumë se një grupim aktivizmi politik ose aktivizëm politik dhe është e papërshtatshme. Urdhri udhëzon Departamentin e Tregtisë të kërkojë nga Komisioni Federal i Komunikimit të sqarojë ligjin. Steve Del Bianco, presidenti i një grupi tregtar ku marrin pjesë Twitter, Facebook dhe Google, tha se urdhri ekzekutiv jo vetëm që do të dëmtonte fjalën e lirë, por mund të sulmojë konservatorët. This idea of creating brand new government powers. Kjo ide për krijimin e fuqive krejtëreja qeveritare që mund të rregullojnë mënyrën se si platformat private të mediave sociale moderojnë fjalën, është me të vërtetë mënyra për ta shkatërruar atë, sepse në një administratë të ardhshme ato fuqi mund të ushtrohen në një mënyrë që shtypin konservatorët që Trump përfaqëson sot. Way that suppresses the very conservatives that Trump is representing today. Presidenti Trump tha se nuk do të kishte asgjë më të mirë se sa të shpëtonte nga llogaria e tij në Twitter, por ai tha se duhet ta mbante atë në mënyrë që të anashkalojë shtypin dhe të jap versionin e tij të ngjarjeve për miliona ndjekës. Kina ka miratuar një ligj të ri të sigurisë kombëtare për Hong Kongun, që kritikët thonë se kërcënon statusin gjysmë autonom të qytetit. Sekretari i shtetit Mike Pompeo në një raport për Kongresin tha se Hong Kongu nuk vazhdon të ketë të garantuar trajtimin sipas ligjit të Shteteve të Bashkuara, një veprim që mund të nënkuptojë pezullimin e statusit të tij të preferuar tregtar. Asambleja Kombëtare e Kinës miratoi me 2878 vota për dhe një kundër një rezolut për të imponuar ligje të reja të sigurisë kombëtare në Hong Kong. Kina thot se qëllimi i këtij ligji është parandalimi dhe ndëshkimi i akteve të shkëputjes dhe subversionit, por kritikët thonë se ligji është krijuar për të shtypur protestat paqësore që kanë sfiduar presidentin kinez Xi Jinping. We want to say no to... Jam kundër ligjit të sigurisë sepse ai shkatëron Hong Kongun. Ne nuk kemi asnjë liri, nuk kemi liri të fjalës, asgjë.
Shtetet e Bashkuara mbështesin banorët e Hong Kongut, tha për zërin Amerikës zëdhënësja e Departamentit të Shtetit Morgan Ortagus. This is a sad day because we have seen. Kjo është një ditë e trishtuar sepse kemi parë një premtim tjetër bosh, një tjetër premtim ndaj botës të shkelur nga Partia Komuniste Kineze. Dhe së fundmi ne kemi bërë një deklaratë të përbashkët, Shtetet e Bashkuara, Australia, Kanadaja dhe vendet e tjera, për këtë duke e quajtur ashtu siç është. Ky është një sulm kundër njerëzve liridashës në të gjithë botën. Kryetarja e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi gjithashtu dënoi udhëheqësit e Kinës. Brazen move on the part of the Chinese government. Është një veprim i pacip. Hong Kongu është një pjesë e rëndësishme e tregtisë jetike që shkon në territorin e Kinës. Do të ishte logjike të mendonit që ata do të dëshironin që kjo tregti jetike të vazhdonte, por presidenti Xi është një tiran shtypës. President Xi is a very oppressive tyrant. Ekziston një frikë se ligji i ri nëse zbatohet do të jap Kinës një justifikim për të ndjekur penalisht njerëzit për veprime që tani janë normale. For example, criticisms of the Chinese government. Për shembull, kritika ndaj qeverisë kineze, kritika ndaj Partisë Komuniste do të konsideroj rebelim dhe njerëzit do të mund të burgosen për këtë, kështu që kjo vërtet është një tallje me shtetin e së drejtës dhe autonominë. Shtetet e Bashkuara janë një nga partnerët kryesor tregtar të Hong Kongut dhe një nga burimet më të mëdha të investimeve direkte. Me deklaratën e Washingtonit se Hong Kongu nuk është më autonom, që mund të rezultojë në humbjen e statusit të partnerit të preferuar tregtar, ekspertët thonë se kjo mund të ketë një ndikim të rëndë mbi qendrën e gjallëruar financiare dhe njerëzit e saj, të cilët janë mësuar të shijojnë liritë themelore dhe një standard të lartë jetese. Në Tiranë u firmos sot kontrata e pranimit për pajisjen e forcës ajrore shqiptare me helikopter Black Hawk, pjesë e një programi të bashkëfinansuar nga qeveria shqiptare dhe ajo amerikane. Kontrata u nënshkrua në bazën ajrore shqiptare në FARC nga ministra e mbrojtjes Olta Gjaçka dhe ambasadori amerikane Yuri Kim. Për zonjën Gjaçka, helikopterët Black Hawk, që shumë shpejt do të jenë pjesë e forcës ajrore shqiptare, një investim i madh i NATO-s në bazën e Kuçovës, sistemi radarëve pas marrëveshjes me kompaninë amerikane Lockheed Martin janë tregues i ringritjes së forcës ajrore, falëmbështetjes dhe aleatit strategjik. Ndërsa ambasadorja Kim tha se helikopterët Black Hawk dhe financimi i përbashkët i tyre tregoi se ditë e ditës Shqipëria po bëhet një aleate dhe më aftë NATO-s dhe një bastion më i fortë i sigurisë në rajon dhe më gjerë. Shtetet e Bashkuara dhe Shqipëria, tha ajo, qëndrojnë krah për krah sot dhe do të qëndrojnë krah për krah edhe nesër dhe në të gjitha të nesërmet që vijnë më pas. Pajisja me helikopterët Black Hawk u diskutua gjatë vizitës në Shtetet e Bashkuara një vit më parë të ministres Gjaçka. Gjatë kësaj kohe, pilotët shqiptar janë trajnuar pranë gardës kombëtare të New Jersey. Brenda vitit pritet që fillimisht të mbrinë në Shqipëri dy helikopterë. Shqipëria po përgatitet të legalizojë prodhimin e bimëve narkotike për qëllime mjekësore në një kohë kur ende vazhdon kultivimi i palishëm dhe trafikimi i marijuanës. Shumica socialiste kundërshtoi disa vite më parë propozimin e politikanit socialist Koço Kokdhima për legalizimin e saj. Por sot, ajo angazhohet ta miratoj ligjin brenda këtij sesioni parlamentar. Maqedonia e Veriut, që e nisi më herët këtë rrugë, nuk ka të dhëna optimiste. Ndërsa studiosit pohojnë se legalizimi i kanabisit në Shqipëri mund ketë efekte bumerang për shkak të informalitetit të lartë në ekonomi. Materiali u përgatit nga organizata Faktoje në kuadër të një bashkëpunimi me zërin e Amerikës. Shqipëria mund të bëhet së shpejti vendi i katërt në rajon pas Kroacisë, Greqisë dhe Maqedonisë së Veriut që ligjëron kultivimin e kanabisit për qëllime mjekësore. Nisma e socialistëve pritet të miratohet brenda këtij sesioni parlamentar. Kryeministri Rama e paralajmëroi nismën e tij gjatë një interviste televizive në fillim të majit e më pas në një konferencë të përbashkët me ambasadorin e Bashkimit Evropian në Shqipëri, Luigi Soreka. Kemi thuajse një vit që po vëmë për dhe në pak, edhe pak edhe do t'jetë gati. Ne nuk bëjmë asnjëherë një punë pa konsultuar me ekspertë brendas vendasat huaj dhe ekspertët e huaj në nivelin më të lartë. Qeveria e Shqipërisë pritet të paraqesë për diskutim publik projekt ligji në ditët në vijim para se ta kalojë në parlament për votim. Ish deputeti i Partisë Socialiste Koço Kokdhima, aktualisht drejtuesi i Partisë Zgjidhja,
ishte i pari që në vitin 2014 e propozoi publikisht ligjërimin e kanabisit mjekësor dhe ati për përdorim rekreativ. Por, propozimi ti nuk gjeti atë kohë mbështetjen e shumicës socialiste. Madje, policia ndërmori një vit pas ati propozimi një operacion dyjavor për shkatërimin e parcelave me kanabis sativa në fshatin Lazarat, aq sa u duk sikur do jepte fund vlerësimit të Shqipërisë nga ndërkombëtarët si prodhuese dhe eksportuese në masë e kanabisit. Por agjencitë ndërkombëtare të antikrimit përsëri e vlerësuan Shqipërinë si një vend të kanabizuar në të gjithë territorin e vet dhe 2 vjet pas aksionit në Lazarat. Guarda di Finanza dhe DIA italiane, Frontex europian si dhe policitë e vendeve fqinje ringritën alarmin në raportet e tyre për kanabizim të Shqipërisë deri në nivele të pakontrollueshme. Edhe ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri u akuzua për lidhje me grupet që kultivonin dhe trafikonin bim narkotike. Ndërsa sot ligjërimi i kanabisit mjekësor pritet të bëhet fakti kryer pas tronditjes ekonomike që sollën tërmeti 26 nëntorit dhe pandemia COVID-19. Ne kemi hapur këtë debat ndër të parët në rajon në vitin 2014. Vendet fqinj lëvizën relativisht shpejt. Shqipëria humbi shumë kohë. Kryetari i Partisë Zgjidhja, Koço Kokdhima, thotë se tashmë kjo është një nismë e vonuar e cila mund t'i sillte vendit për të fitime të ndjeshme ekonomike. Në propozimin tim kam mbajtur gjithmonë parasysh faktin që një ekonomi kanabisi e fortë, legale, transparente dhe jashtë kontrollit të trafikantëve do të ishte një energji e pakorruptueshme për të luftuar mafjen shqiptare të marijuanës. Por politikanë dhe ekspertë të tjerë nuk janë të këtij mendimi. Kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste Agronduka thotë se kushtet e tanishme politike nuk e lejojnë ndërmarrjen e kësaj nisme një vit para zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare. Me këtë qeveri, edhe me këto probleme që ka, mendoj që nuk mund të jetë prioritet kjo punë. Kush janë argumentet? E para kemi një parlament jo të plot me 122 vet, nga cilët pothuajse janë të gjithë me Partinë Socialiste. Kemi pushtet vendor të gjithë Partinë Socialiste. Kështu që mendoj që në këto kushte nuk mund të ketë monitorim të këtij ligji, i cili është një ligj shumë i vështirë faktikisht. Ndërsa studiuesi Zef Preçi thotë se informaliteti i lartë në ekonomi nuk e ndihmon suksesin e kësaj nisme, madje ajo mund të sjellë dhe efekt bumerang. Mendoj se kjo është një përpjekje e qeverisë, ndoshta më shumë si një sinjal politik, me qenë se jemi në vit elektoral, masi dihet që ekonomia shqiptare ka rreth gjysmën e saj informale, do thotë që pamundësia e qeverisë për të mbledhur taksat është evidente dhe futja e komponenteve të kësaj natyre do të deformojë sipas mendimit tim edhe problemet që lidhen me kultivimin e bimëve bujqësore deri tek çmimi i bukës mund të psoj rritje pikërisht për shkak të orientimit drejt fitimit. Maqedonia e Veriut e nisi këtë përpjekje 4 vjet më parë me shpresë sa të mëdha për përfitime ekonomike. Por sot, optimizmi tek fqinjet e Shqipërisë është zbehur ndjeshëm. Projeksionet ishin se brenda një viti do të sillë vendit profit të pasur për 100 milion eurosh dhe se Maqedonia do të shëndrohet në një lloj superfuqie evropiane, por edhe botërore në prodhimin e kanabisit. Kishte një eufori të madhe në mesin e investitorëve dhe një pjesë e madhe e tyre vendosën që të investojnë në këtë deg të re të biznesit në Maqedoninë e Veriut. Por 4 vite më pas, mund të them se pjesa më e madhe e tyre janë dëshpruar për shkak se nuk kanë arritur të kthejnë as për sa afërmi atë investim që e kanë bërë. Ndërkohë që Shqipëria vijon të konsiderohet si vend prodhues në masë i kanabisit nga agjencinë ndërkombëtare që ka në fokus kriminalitetin dhe lëndët narkotike, informaliteti ekonomik si dhe brishtësia institucionale e shtojnë dozën e skepticizmit mbi nismën e paralajmëruar. Liria e shtypit po kërcënohet në Britani, thonë grupet e medias, duke paralajmëruar se qeveria e kryeministrit Boris Johnson po krijon një klimë armiqësore dhe po nxit mosbesim ndaj gazetarëve në popullat. Korrespondenti i Zërit të Amerikës Henry Ridgewell njofton se tensionet mes gazetarëve dhe qeverisë janë acaruar edhe më tej nga pandemia.
Tensionet mes qeverisë dhe medias janë acaruar pas artikujve të fundit se Dominic Cummings, këshilltari kryesor i kryeministrit britanik, kishte thyer rregullat e izolimit mbanes, ndërkohë që ishte i sëmurë me koronavirus. Qeveria tha se nuk do të përgjigjej më pyetjeve nga dy organet e shtypit, Mirror dhe Guardian, të cilave ju referua si gazeta që bëjnë fushata politike. Termat të tilla janë shqetësuese, thot Rebecca Vincent, e organizatës pro lirisë së shtypit Gazetarët pa kufi. Aktualisht në Britani po shohim një intensifikim të qëndrimeve armiqësore nga qeveria kundrejt shtypit. Megjithse nuk po përdor termin lajme të rreme, po shohim një retorik alarmuese, akuza se gazetat besueshme po kryejnë funksione politike fushate dhe se nuk duhet u kushtohet vëmendje raportimeve të tyre në interesin publik. Kryeministri Boris Johnson këmbgul se mbulimi kishte probleme. Shumë nga ato që u shkruan dhe u than të shtunën e të dielën ishin falso përsa i përket sjelljes së këshilltarit tim. As këshilltari, as kryeministri nuk kanë ofruar prova për të kundërshtuar argumentet e ngritura nga gazetat. Shoqata Britanike e Redaktorëve dhe Shoqata e Gazetarëve të Huaj kanë paraqitur ankesa se disa gazetar nuk u njoftuan për konferenca për shtyp të zhvilluara online gjatë pandemisë, duke shtuar se ky format po përdoret për të mos lejuar pyetje pasuese lidhur me deklaratat. Mikrofoni gazetarit mbyllet pothuajse me njëherë pasi bëhet pyetja e parë, nga njëherë mbyllet vetëm pasi është bërë pjesa e parë e pyetjes. Nuk lejohen pyetje pasuese. Zonja Vincent beson se qeveria britanike po kopjon metodat e administratës Trump. Thjesht nuk po dëgjojmë termat lajme të rreme apo media e korruptuar, megjithatë, administrata britanike ka gjetur mënyrën e saj të bëjë të njëjtën gjë. Ajo po nxit një qëndrim armiqësor të publikut ndaj medias, si dhe po dëmton besimin e publikut tek shtypi. Zyra e kryeministrit Boris Johnson nuk ju përgjigj kërkesës së zërit të Amerikës për komente. Qeveria ka hedhur poshtë akuzat se po pengon shtypin e lirë. Përpara se të ndajemi, u rikthehemi lajmeve. Kryetari i Bashkisë së Minneapolis Jacob Frey shpalli të njëjtën gjendje e jashtëzakonshme për shkak të protestave që kanë përfshirë qytetin dhe që ushtrinë edhe gjatë ditës së premte. Një stacion policie dhe ndërtesa të tjera u dogjën në qytetin e mbushur me tension pas vdekjes së një afrikano-amerikani në arrest. Personi ndodhej në pranga dhe një polic i bardhë kishte vënë gjuri në qafë, ndërsa i thriste se nuk po mbushej dot me frymë. Guvernatori i Minnesotës Tim Walz thiri gardën kombëtare në një përpjekje për të ndalur për hapjen e mëtejshme të dhunës. Garda kombëtare njoftoi të njëjtën vonë se janë aktivizuar 500 ushtarë, të cilët do të vendosen në qytetin e St. Paul, atë të Minneapolis dhe në disa zona përreth. Këto e përfundojmë ditarin për sonte, i cili u regjistrua paraprakisht. Ditarin mund të ndiqet çdo ditë në faqen tonë të internetit zëriamerikas.com si dhe në Facebook. Miropafshim.